Horoskopi ditor data 18 korik 2024 ju njohë me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Bëni subscribe në Publial për të ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Insistimi për të bërë gjërat sipas kokës tuaj do të krijojë shumë probleme në apartamentin dhe banesën tuaj. Është e paarsyeshme të vendosni ultimatume me personat tuaj të familjes. Demi. Fundi një situatë të dhimbshme ju bën të përshpërini në forma lehtësimi. Jeni të lumtur që të shpëtoni kthetrave të një personi nevojtar që nuk kënaqet kurrë nga asgjë në jetë. Binjakët. Një mik i paqëndrueshëm proteston limitet tuaja, por s'ka rëndësi se sa besnik jeni ndaj tij, ai gjithmonë dyshon në sinqeritetin tuaj. Ndonjëherë ju vendos të vështirësi vetëm për të parë reagimet tuaja. Gafordhja. Do të merrni një vlerësim dhe do të bëni çdo gjë që është e mundur kundrejt një ziliqari që çdo kënd në kompaninë ku punoni e ka i nat. Ju do të jeni një person i shkathët, i talentuar dhe punëtor në këtë raport. Luani, është një kohë e shkëlqyer për të vendosur në zbatim një projekt që lidhet në shtëpinë tuaj. Rezistoni tundimit për të përdorur materiale me çmimin më të lirë në treg. Virgjëresha, motivimi i grumbit për të ndërmarrë një risk do të jetë diçka stimuluese. Si rregull, ju preferoni të luani sipas rregullave. Së fundi keni patu dhe detyra të reja në jetën tuaj. Peshorja, do të provoni një tërheqje romantike të rrëfyeshme dikush, do duket sikur do të jetë më gjepse se një festë dhe do të jetë mërzisht i mërzitshëm më vonë. Ndërkaq, duke mbajtur këtë gjë në mendje, bëni kujdes mos ngatroheni emocionalisht. Akrepi, ju keni shansin të ndërmjetësoni një debat pasionant, duke qenë në mes të kësaj betaje, ju do të arrini që të ndani faktet nga tridhet. Nga krau tjetër do të jeni me gjërat më të vendosura se ç'duhet. Shigjetari, për ju të dashur shigjetar parashikohet se do të kaloni një ditë intensive, por dhe shumë të këndshme, kështu që përgatituni për çdo surprizë. Bricjapi, përpjekjet për të fituar afeksionin e dikujt do të dështojnë, ju jeni personi që meritoni të dueni për atë që jeni dhe jo për atë që mund të blini, kështu që qëndroni të gatshëm për të mirëpritur çdo surprizë të mundshme në botën romantike. Ujori, do të jetë një situatë vështirë për ju të dashur ujor dhe ja vlen të qetësoni në natyrën tuaj të shqetësuar, së fundmi jeni një viktimë një rutine të mërzitshme dhe donjëherë thyeni dhe limitet. Bëni kujdes në atë që bëni në situata të historive romantike toksike. Dhe kështu e mbyllim me peshqit të 12-ën zodiakale, ku parashikohet se borxhet e papaguara ju bëjnë shumë nervoz, por jeni të lodhur në çdo moment të fundit. Për sa i përket pagës dhe jeni i pari sa i takon lodhjes dhe shpenzimit të tyre, kështu që keni më shumë durim.